Parashikimi i motit në RTS. Të nderuar shikues të radio televizionit shqiptar, përshëndetje, mirë se erdhët në përditësimin e motit duke bërë analizën në shkallë europiane. Porta atlantike mbetet e hapur në sektorin anglosakson, duke sill një impuls të paqëndrueshëm në gatishullin e Ballkanit, duke influencuar territorin e Shqipërisë, ku rajonet më të ekspozuara do të jenë zona veriore. Pra dita e sotme u dominua nga akthillime dhe vranësira mesatare të pasuara nga rishëshiu dhe stui lokale pasdite në zonat malore, pjesërisht zonë ulët. Në mbrëmje do të kemi sërish këthillime. Temperaturat pësua në rënjët lehta në mesdit, në zonat malore 18-33 grad, zona qëndrore 21-36, bregdet 24, maksimumi 34 grad. E ndërsa Kosova për ditën e premte, modi do tjetë me këthillime dhe vranësirat të pakta. Temperaturat do të zbresi në 16-17 grad në mëngjes, gjatë ditës do tjenë me rritje 30, maksimumi 36 grad. Për 24 orët në vijim, në vendin ton do të kemi rikthimin e masa vajrore të qëndrore. Moti do t'jetë me diell dhe vranësira mesatare në zonat malore. Në Alpe do t'ketë reshi lokale. Temperaturat do t'jetë me rritje në mesdit. Si do t'jetë moti në rajon dhe Europë, ndjekim grafikat. Bashkë këndajmi këtu duke u lënë shoqërin të programit në vim. Rajoni nesër. Europa nesër.